Në momentin e prezantimit të stafit të ri teknik të vllaznis, kur emri Vjoresin Sinanit nuk bënte pjesë në list, u krijua përshtypja se ai nuk do të ishte më pjesë e klubit Kuqe Blu. Por nuk ka vonuar edhe në prononcimin e dhënë për mediat, presidenti Alban Xhaferi qartësoi se Sinani është pjesë e rëndësishme e klubit Kuqe Blu dhe do të jetë pjesë e drejtimit në ekipet e akademisë vllaznia. Dhe një gjë e tillë tashmë është bërë zyrtare, duke i besuar goladora si Shkodran drejtimin e 21 vjeçarëve të Vllaznis. Një pozicion ky mjaft i rëndësishëm pasi ka të bëjë me trajnimin në një grupi i cili është i ndërmjetëm dhe i destinuar për skuadrën e parë, gjë që u pa konkretisht aktualisht edhe në këtë prag sezoni dhe me kalimin e një kontingjenti futbollistësh nga ky ekip tek skuadra e parë. Ndërkohë, me të marrë emërimin që nga kjo fundjavë Sinani ka nisur me një herë nga puna me skuadrën, duke zhvilluar seancën e parë stërvitore në fushën e stadiumit Reshit Rusi. Duke pasur në krahasëvend trajnerin Malvin Mëcërovi dhe trajnerin e portierëve Elvis Dervishi, në seancën e parë stërvitore trajneri Sinani ka pasur në dispozicion 20 futbollistë. Futbollistë këto një pjesë nga skuadra e sezonit të kaluar, duke shtuar edhe ardhjet e reja nga skuadra U19. Nga sa bëhet e ditur, drejtuesit e klubit Kuqe Blu këtë sezon dhe në vazhdimsi kanë vazhduar të kenë një strategji krejt ndryshe nga vitet e kaluara, duke i kushtuar një vëmendje të madhe elementit të ri. Një gjë e tillë është parë edhe tek skuadra e parë, ku ndërtimi i saj po bëhet mbi bazën e elementit të ri, gjë që do të shtrihet edhe në sektorin e akademisë të gjitha grupmoshave. Por që patjetër vëmendja kryesore do të jetë tek 21 vjeçarët, si dhe tek dy skuadrat e nivelit të moshave më të re. U19 dhe U17.